nëse janë 15 nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe kandidate është me emër me datë i sotit, Vjosa Osmani, a do pranoni t'ju? Do ta pranoni. Pra, vetëm let na e sjellin, ne nuk, vetëm një moment, të përgjigjem tash. Kam përshtypjen që kur s'po ju pëlqen përgjigjja, po dëshirojmë ma ndërprejmë një pyetje të re. Po, veç një sekond. Dikush që s'na i ka tregua as 15 nënshkrime për kë janë, me kërku garons për 66 vota, ku janë aq shumë parti e aq shumë deputet, të cilët ju e pat edhe mbrëm dikush e bëri të pavlefshme, ajo çfarë po kërkoni ju është diktaturë. Po, a kuptoni? Po, atëria përcjellni ati se s'pu me taku. Po, edhe njerë, ne fare nuk e kemi problem, Lidhja Demokratike e Kosovës, kë e sjell si kandidat, veç let na i sjell në shkrimet, një herë thash 15, po edhe 14-13, sot kanë qëllu, do t'i morën. Faleminderit shumë për këtë konferencë për media, unë këtu jem. Prandaj edhe një herë, të gjithë qytetarët duhet ta shohin këtë seancë sonte, e po besoj janë duke e përcjell, sepse është seancë vendimtare ku përcaktohet fati i Republikës se si shkon tutje. Pra apo respektohet vullneti qytetar i dalur nga zgjedhje të lira i 28 dhjetorit, apo po merret peng fati i Republikës dhe kësaj pra po detyrohet vendi për shkak të procedurës dhe për shkak të bojkotit. Pra detyrës që nuk po e kryjnë përfaqësues të ju i cilët i keni votu, vendi detyrohet me shku edhe një herë në zgjedhje dhe le që s'mundet me ju ndihmu qytetarëve se pakun mbështetëse e bllokun, po do të ketë kosto shtesë s'paku 10 milion euro për zgjedhjet e reja, e do të ketë kosto shumë të madhe shtesë si pasojë e mos funksionimit kuvendit e si pasojë e mos miratimit të reformave që parashihen me planin e rritjes. Ju e dini sa zhurma është bë për ta miratu planin e rritjes së Bashkimit Evropian. 882 milion euro. Dhe shumë mirë e shumë falemderit edhe deputetëve të opozitës që e votun planin e rritjes e ratifikun, sepse nevojiteshin 2/3 e votave. Mirë po ai ka qenë vetëm hapi parë. Ato 882 milion euro janë të gjitha të lidhura me reforma të caktuara. Pra është një plan i reformave të cilat duhet të arrihen, pra të miratohen në kuvend, njëra pas tjetrës, pra ligje të caktuara. Natyrisht tash është më e vështirë se s'ka më pazare të ndera e ambasada e ju e dini ma mirë se unë. E dini ma mirë se unë, mos më shtenimi për men, se të gjithë e di. Aman në ndihmoni që të mos i kemi 3 pozitat. Ne po kërkojmë mbështetjen, ndihmën e opozitës. Boll na dolin 2 pozita neve. Nuk i dojmë 3. Të dashur deputet të opozitës. E janë në ndihmoni që të mos i kemi 3 pozita. Se na që tash i kemi 3 pozita. Ne po themi, merreni kryetarin e kuvendit, po thojnë ju. Propozon e presidenti, na ja u mushim në nënshkrimet që ju vynë edhe në fund ja u votojnë, po thojnë ju. Po ju s'von mi pas 3 pozitat, a në ndërkohë na i kena 3 pozitat. Pra lëvizjeve të vendosje do të vazhdoj të mbaj 3 pozitat për gjatë një cikli maraton të zgjedhjeve në vend që të mbaj 2, si që është oferta tash dhe nëse propozohen kandidat konsensual. Ne po dëshirojmë ta zvoglojmë pushtetin ton, ata s'pënalojnë. Paradoks në parlamentarizmin e Republikës Kosovës, si kur kjo nuk kemi parë. Ne po themi, merreni kryetarin e kuvendit, po thojnë ju. Propozon e presidenti, na ja u mushim në nënshkrimet që ju vynë edhe në fund ja u votojnë, po thojnë ju. Po ju s'von mi pas 3 pozitat, a në ndërkohë na i kena 3 pozitat. Cili është kuptimi i kësaj? Na i kemi 3 pozitat. Na po themi merrni ja kryetarin e kuvendit, ja presidentin. Po thojnë ju. Po s'bën ti me pas 3 pozitat, a ne po thënë s'pe i marrë. Pas zgjedhjeve të reja, ushtrues detyre i presidentit sërish do t'jetë kryetari i kuvendit, e kryetari i ri i kuvendit do të takojë sërish grupit parlamentar më të madh të deputetëve prave vendosës. Asgjë s'ndryshon.
Prap do t'i kemi 3 pozita. Aman në ndihmoni që të mos i kemi 3 pozita. Ne po kërkojmë mbështetjen, ndihmën e opozitës. Boll na dolin 2 pozita ne. Nuk i dojmë 3. Të dashur deputet të opozitës. Ejani na ndihmoni që të mos i kemi 3 pozita. Se na qëtash i kemi 3 pozita. Po vesh një moment, një adhon ati po thu. Se ka dhonë populli o vlo. Po qysh një adhonën kur se ka dhonë populli? But run it out, she a silly hoe, cause she know the Frankenstein getting plenty dough. She don't get nothing from my nigga though. All she get is hard dick and some Cheerios. Kinda sell it out, but I'm never out. But